Da naruar motra vlezën shkodrami, artista. Përndi. Thank you.
Të bakë një hirë, anarë se të katën, të një orë që të tomë, po përnë tomë, të vendosin demokracinë, se me këto partina që kena gjallë të fjallë, teksti më një të botë të rigaj, të rigaj, të rigaj dhe të rigaj, dhe formune e monismin, pluralistë që dërë me hinë Europë, që së pranë në Europë, akurë se nasë prodhojmë, asë qepe në mësëra prodhojmë, vjenë momenti, me të shëtë rrugë artë, në kulturë që mos të ndajë fmija, po me i vetë. Atëherë, a jena në gjallë kumë, a jena në kamë kumë, apo që me hame pinë me i gotë arkijë dhe me hajë, po që më duhet në mundë. Le të ndërtojmë jetën e fmijëve të tënë, për shkollët, për arsimin, për mjekësin, për rusin, për natimin, për qita, për artin, për kulturën, për polisejën që jasë të kërëshëm, se artisat janë shmiti, jetën dhe fryma e një kohëmën që i manqalmen për qasë në të tyre me kurajnë të rrëtë. Rëftatëmë!